Mirëmëngjes, mirëmëngjes dhe përshëndetje të nderuar miq, mirë se ju gjeni dhe sot është ende data 24 dhjetor 2020, takojmë bashkë si çdo ditë emisionin Ora Juaj dhe për sot nga ora 7 deri në orën 9 si çdo ditë, në fakt nga hëna në të shtunë në pjesën e parë me titujt e gazetave. Shohim pasurin e shtypit, titull kryesor i gazetës koha jonë për sot, ambasadori amerikane Meta korrekt me kushtetutën. Pas 3 vitesh bllokim, Shqipëria ka më në fund një gjykatë kushtetuese funksionale. Presidenti Ilir Meta ka dekretuar në kohë rekord emrin e juristit për parim Kalo si antarin e 6 të saj. Pakor pasi këshilli emërimeve në drejtësi ndërgoi në presidencë dy emrat e juristëve kandidat në bazë të ligjit dhe sipas renditjes së pikëve që kishin bërë ekspertët e KD-s, kreu i shtetit firmosi dekretin. Firmosja brenda pakorve dekretit nga kreu i shtetit është një akt juridik kushtetues që flet shumë për gatishmërinë e tij për ngritjen e institucioneve kushtetuese në faqen 3. Basha në 25 prill do çlirojmë Shqipërinë nga pengmarrja. Në faqen 4, ish ministri jashtëm Ditmir Bushati sulmon Edi Ramën, oligarkia ka hyrë në qeveri. Në faqen 5, kreu i forumit rinor PD-s Belind Këlliçi, 140.000 të rinj janë larguar nga Shqipëria 25 prilli, do t'i jap fund keq qeverisjes. Në faqen 7, largimet nga Rilindja, ish kreu i PS-s në Fier dhe ish deputeti i bashkohet LSI-s, kur e madhi mirëpresim këdo që do t'kthej shpresën në vend. Në faqen 5, pandemia, bizneset kundër masave izoluese, qeveria të paguaj dëmin ose do ngrihemi në protesta. Në faqen 6, kreu i kuvendit gjykata kushtetuese Gramoz Ruçi realizon premtimin në ditën e fundit të sesionit parlamentar. Ish deputeti PD-s Tritan Shehu çdo ditë pa vaksina sjell vdekje dhe rënim të ekonomisë. Dhe shkrimi përmbyllës, 96 vjet nga triumfi i legalitetit, monumentalizimi i mbretit Zog nga Krem Spahiu në faqen 9. Mirë vjen me gazetën shqiptare. Lajmi kryesor për botimin e sotëm, Rama rënoi ekonominë, Basha, objektivi im, kthimi i të rinjve. Të bashkohemi kundër së keqes, të ndryshojmë Shqipërinë. Kreu i PD-s, kufizimi në dy mandate i kryeministrit, i hap rrugën qarkullimit të elitës, mbështetja e sipërmarrjes rinore, me skema financimi është plotësisht e mundshme, pa konkurrencë nuk mund të ketë një rritje ekonomike. Në faqen 4 dhe 5. Jurikim, lajmi madh, Ilir Meta dekretoi antarin e 6 të kushtetueses. Ky është një hap gjigant për para urime qytetarëve të Shqipërisë. Reforma zgjedhore, ambasadori amerikane SBA mbështet procesin gjithëpërfshirës. Në faqen 2. Si do ndryshoj mosha e daljes në pension nga janari 2021-shit, Instituti Sigurimeve Shoqërore shembujt konkret mbi prologaritjen e masës së pensionit. Tabela dhe plota për burra dhe gratë si pas kategorive në faqen 8 dhe 9. Gjithmonë pranë fëmijëve. Fondacioni sill hare dhe gëzim në shkollën fillore dhurata në prag festash. Atentati mafioz ekzekutimi Emiliano Ramazanit lirohen Albert dhe Said Manehasa në faqen 6. Ministri Adenaj në kuvend shtyre e afatit i rivlerësimit pasurive lehtësi për qytetarët dhe biznesin në faqen 10. Pandemia, kurba e koronavirusit në ulje, 6 humbje jetë brenda 24 orësh dhe shkrimi përmbyllës, Agjencia e Kadastrës, 1206 pronarët që duhet paguajnë tokën. Shohim në vijim gazetën Telegraf, Rilindja kërkon një mandat të tret për të shkatruar kombin. Intervist me Agim Neshon ish ambasador në SBA, mungesa e kryeministrit në kuvend, gjatë vizitës e Vjosa Osmanit, ndërkohë që i bën pritje madhështore Vučićit, është sjellje arrogante duke vendosur veten mbi interesat e popullit shqiptar. Presidenti Osmani kërkoi partneritet të ri në politikën shqiptare, duke besuar në rolin e presidentit Meta. Në faqen 4 dhe 5. Pas 3 vitesh Shqipëria bëhet me gjykatë kushtetuese, flet presidenti i Republikës Ilir Meta, Komisioni i Venecias e ka sqaruar qartë se ka qenë majoranca ajo që bllokoi KD-n dhe gjykatën kushtetuese për 3 vite. Pas dekretimit antarit të 6 që bën funksionale gjykatën kushtetuese, presidenti Meta deklaron se me afrimin e zgjedhjeve po rriten sipërfaqet e kanabisit, dhuna policore dhe aktiviteti i grupeve kriminale të cilat po cënojnë sigurinë kombëtare. Në faqen 2, rindërtimi nga dëmet e tërmetit, kryeministri Rama dhe presidenti Erdogan inaugurojnë nisjen e ndërtimeve në Laç, financim i qeverisë turke. Në faqen 5, Monika Kryemadhi, kryetare e LSI-s, takime me strukturat e LSI-s, fjeri voton që të rinë të mos emigrojnë, ngritja e kushtetueses, hap pozitiv.
në faqen 6. Elbasani terror në fushatë elektorale gjobiten bizneset për du vjel para për zjedjet, lobingje me prokur dhe premtime për deputet. Në faqen 8. Ekonomi dhe sociale reagojnë bizneset për orën policore, qeveria të paguaj dëmin ose gjithë Shqipëria në ngrihet në protesta. Denoncimi në parlament, prokuroriat hetojnë mbi 200 milion euro tender të Dritana Gollit të FSHJ-s në faqen 7-10. Aktualitet. Emigracion, ja si mund të bëheni me pasaport italiane, denoncimi nënës policia më vrau djalin komisariat, milionat e kokainës futi në listën e spakut në deputetin e Partisë Socialiste, në faqen 9-10. Opinion dhe koment baza e shëngjini dhe skandali me ndërtimet në faqen 17. Forcat e armatosura dhe kontributi i Jaçë Lulës nga Kujtim Çako në faqen 17. Ndërkaq do të shohim gazetën Liberale. Argumenti kryesor për sot, a vendos dot kushtetuesja? Me emërimin e juristit përparim Kalo nga presidenti, numri i antarëve të gjykatës kushtetuese arrin kvorumin minimal për të mbledhur në seancë plenar dhe për të nisur me shqyrtimin e çështjeve, megjithatë në mënyrë që të vendosin për diçka nevojiten 5 vota. Në faqen 2-3. Edhe një variant i ri koronavirusit është më i transmetueshëm dhe duke se ka krijuar mutacion të mëtem nga ai që u zbulua në Britani. Në faqen 5, mbasha takime të rinj. Do të luftojmë monopolet, jo buxhet për oligarkët, ndryshimi për vendin, për ekonominë, për rinin, do të vi me largimin e Ramës. Në faqen 5, koment nga Ekrem Spahiu, monumentalizimi i mbretit Zog. Në faqen 13, editorial Joe Biden dhe marrëveshja bërthamore me Iranin. Në artikulli përmbyllës koment nga Njeza Xhaferaj, Krishtlindja dhe a mund të ofrojë shteti lumturi, në faqen 6. Vjoj me mapën ngrihet gjykata kushtetuese, 30 qershori dhe shembja e teatrit, dy dosjet e nxehta që presin vendim. Në faqen 3. Mbasha me të rinj do t'i rikthejm ekselentët që studion jashtë. Takimi kryetari i PD-s Basha vijon t'i kushtoj vëmendje të rinjve pas premtimeve për stazh me pagesë e financim studimesh. Basha foli për strategji për rikthimin e studentëve që studion jashtë. Në faqen 4, opinion nga Plum Nako, çfarë tregojnë e çfarë fshehin fjalët e para të ministrit të ri. Në faqen 6, koment nga Veton Suroi, tri vaksina, koment nga Uron Dodi, COVID-19 ndryshuar dhe izolimi i britanikëve. Zvicra jep aparate oksigjeni për kujdesin familje për sëmundjet kronike dhe COVID-19, e lexon faqen 8. Raporti OKB-s, trafiku i qenieve njerëzore, shqiptarët paguajnë rreth 4.700 euro për të ikur. Vendimi dosja Bajri mbyllet me dënime minimale për organizim bastësh. Në faqen 5, sport, vllaznia i falet Hoxhajt për të ruajtur kreun, Partizani gjen gola dhe fitoren nuk ndalen te Uta e Laçi. Në faqen 9-11. Shohim standardin ndërkaq. Pas një vones, presidenti dekretoi antarin e 6, arrijet korumi në gjukatën kushtetuese SBA e bëj një nga kushtet për negociatat u përmbush. Në faqen 2-3. Intervista me drejtuesin politik të LSI-s në Berat, Ardit Çela, 25 prilli, referendum popullor që do të shpartalloj rilindje në çdo qendër votimi. Në faqen 4, statistikat e Instatit, Shkodra, Vlora dhe Korça më të goditura nga COVID-19 patën rritje më të madhe të papunësisë. Në faqen 6. Letra e britanikut misteri ishullit grek, si imbante me ushime Ali Pasha dhe pse ishte ndaluar tregtia. Në faqen 13, 100 vjet këngë në Shqip, tre priftërin shqiptarë si u sfiduan në përkthimin e himnit të Krishtlindjes. Në faqen 10-11. Të kthyer në vend, Basha me dërinë ekselent mesazh për ndryshimin që presin të gjithë. Ish kreu i Partisë Socialiste në fjeri bashkohet LSI-s kryemadhi misioni të rikthejmë shpresën dhe vendet e punës. Në faqen 5, Rama vizita sy më sy, ndërkohë Serbia merr sasinë e parë të vaksinës Pfizer, javën tjetër nis vaksinimi. Vrasja Emiliano Ramazanit, prokuroria Elbasanit pushon hetimet. Për babe birë dyshohet implikuar një polic dhe shkrimi përmbyllës pandemia, situata COVID-19 në Shqipëri,
503 raste të reja dhe 6 viktima shërohen 550 qytetar. Në faqen 8. Shojmë rëdën. 540 kula në 5 vite në Tiranë dhe 2.2 miliard euro. Në ndrejtimin e dyshes Ramave Liej, Tirana është kthyer në një lavatriçe të madhe të parave të pista, pasojat e të cilave i vuajnë direkt qytetarët. Rama liron bandën e bajrave për zgjedhjet, liron nga burgu antarët e grupit Bajri, akuzat e rënda që u ngritën ndaj të arrestuarve për grup të strukturuar kriminal apo vrasje, janë rrëzuar gjatë shqyrtimit të çështjes. Pas 3 viteve pa gjukat kushtetuese, plotësojnë 6 antar, presidenti ka dekretuar antarin e 6 të gjukatës kushtetuese, duke hapur rrugë funksionimit. Shohim dhe gripin, Arion Muça, ish kryetar dhe ish deputet i PS-s për Fierin, i bashkohet LSI-s, kryemadhi, mirëpres këdo që do t'i bashkohet LSI-s të misionin ton për të kthyer Shqipërinë. Për të kthyer shpresën, vendet e punës dhe mundësit këtu në vendin tonë. Takimin i familje në Poro të Firit, Monika Kryemadhi, për mes programit e LSI-s dedikuar punësimit të rinjve, brezi i ri, do të gjejë të gjitha mundësit për të ndërtuar të ardhmen pranë familjes. Gjukata kushtetuese funksionale, Monika Kryemadhi, LSI ka qenë dhe mbetet një promotore e proceseve që ngre institucione të pavarura dhe me integritet. Përparim Spahiu, largimi i rinisë shqiptare duhet marr fund, ta bëjmë Shqipërinë, shtëpinë që na mban dhe jo që na përzë. Intervista Ardiçela viti 2020 ishte i trisht për shqiptarët. Shteti dhe krimi bashkëpunojnë. Qeveria punon për 3-4 njerëz pranë Ramës. Petrit Vasili, vota plebishitare 25 prillit do të sjellë ndryshimin e madh dhe të shumë pritur për shqiptarët, shkrim në faqen 5, Endri Brajmllari, do punojmë të gjithë bashkë me qëllim që e ardhmja e të rinjve të jetë në vendin e tyre, shkrim në faqen 3 dhe artikulli përmbyllës, Frejda Kërpaçi, qeveria i ka lënë si përmarsit në gjendjen më të rënduar ekonomike të këtyre 30 viteve. Në faqen 2, shkrim përmbyllës i gazetës Integrimi. Këto ishin titujt e gazetave që kishin mbritur redaksin ton deri në këtë orë të parë të mëngjesit. Ne ndërkaq rikthehemi në studio dhe vijojmë programin me telefonatat dhe bashkëbisedimin tonë për ditëshme ju në 04-234-720 dhe 069-670-24. Nuk e di sepse këto mikrofonat në Elvizi. Çdo ditë. Do t'a gjejmë. Po i fshaka. 04-234-720 dhe 069-670-24 janë numrat e telefonit me cilën mund bëni pjesë e emisionit, mund shkruani dhe në rrjetet sociale. S'kemi nevojë ta gjejmë se i hedhin fotot Facebook që dalin këtu. S'kan studio tjera. Kemi telefonat e parë për sot. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po. Kisha një ankesë zoti. Po, më thuaj, nga telefononi ju? Nga Tirana. Po. Këtu nga kombinati. Po, kom këtë për elektrikun. Po. Vin e shofin ata faturuset të sahatin, edhe kur vjen puna me shku me pagu parë, 130 kW ma tepër. Vojna e takova ati e unë ata, edhe vajtë të thamë me mu je në regu faturuset, ta për këta kam bon për gjithë, ta kanë në kesa tjera, ta se fund viti kanë dalë ashtu. Po ta shpaj kemi nëse dalin ata me shumë me humje. E ku kanë përja. Dare me humja ata, si dhe në dritat e gjithë të janës nësë nga 5.000 vatë e lama, ata që jenë në nefatojnë në nejë. Të si, të është paguj pare dhe, paguj pare të është. Paguj pare dhe në mabra i regullit mabra më vola. Paguj e se flasim. Paguj pare, paguj, no? Paguj e se flasim, thëmë. Ba, ba, më vola, të është, rrujë sot që të qëtë nesë, pas nesë. E këmëtan lagu sot e se ka, jo, si në nësë duhet. Më mire ki. Edhe, i sa shumë mje për të, si ne nuk në vinë në faturat. Për sa shme bje shumë, dhe i fotokopje elektronike që që dhe i elektrikut. A, shumë, i ishin gjitha të zonat e sakra do më kënë këshu. Ku ku vje nuk me i sahatet dhe pëse kise fare, po pëse se kënë shkujt nuk me sahatet dhe... Dhe se, e shumë, asë se sa ka qenë, asë se sa ke për të pagu, asë e këshumë, edhe u bën një javë që i duhi mrapa saj pune. Nuk kom drek me përgu ka 150.000 lek në mojtë, e gje. Po mi përse, kjo du të regulluar, tani ka ndodur vetëm njëra, po ndodur të vazhdimësisë, është problem nëse ndodur gjithmonë pas taj. Po do?
Kjo ka ndodhur vetëm njëra, po ndodhë në vazhdimësi çdo muaj. Në emër të kujt është, në emër të kujt është kjo kontratë dritash që... Kjo është në emrin tim, Azem Bala quhem. Si e ke emrin? Azem Bala. Azem Bala. Po. Edhe... Jo, po duhet pyetur se nëse është gjithmonë kështu, është problem. Nëse ju pretendoni që nuk i argjoni aq kilovatë. Po pra, po më thao të shi unë, më kishe fote 900-400 kilovat, 130 kilovat ma tepër mua. A kuptova, mirë. Ne po bëm një përpjekje për të interesuar dhe për të pyetur në emrin. Dakor? Shiko, më fal se të pozita, po. Unë thrasë më nuk kom oficin kë shpia, më burë dhe e shonë, kjo, unë jam dy pleqë, dy pensionista. Na, jo, shko paguj, shko paguj, kom shku e që më sa mame, kjo ose e drejtori e aty, kom martu në kombinat kja, jo. Allah, Allah, në më honë. Kur e vojta e kapa të faturusin, a e më thrasë të mu, nuk jebë të më t'i kështumë, një në nënkuj në qirit, me mu jenë regull, një në sotë të gjitha në, në shkë në vetët, po më t'jabë në më telefonin për deshe, ka shkë si të pushë. Jo, do pjusim një me emrin e kontratës që më dhe, me emrin tëndë, a Zembala. Qasun? Jo, pra jo, të prandaj të mora emrin që të interesohemi, që qëfar ndodhë me këtë person. Mirë, do mbetëm në kontakt, faleminderit për telefonatën. Shkoj me tjetërën pa unë bërkohë, se shkoj gjatë. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjesi. E pse të mora kaq shpejt? Nuk e di. Ja, pa ta them, unë se i thashe në ertirit, vera në dialog me në tini, me tjerë. Ertirit e shtatë fushë aty, dhe i thashe, tremi dy tjetë tjetës. Me shqesim të madhe, u mërzita kur të gjohë në gazetë, që një nga rrëdhen, i tjetët, në të varë dhe shkërëti koqës. Që të fushë këtën, do të jeshtë qmendurë, ose kriminerë, të fushë e koqës, të vojë për pamësinë dhe të shkojnë Greqi. Po të regoj një rast. Po. Kam në atje në koqë, kam miqë, kam një fshatë shamollë para dy vjetë, që vajta një vizitë. Erëm dreke, shenjë si shkorim. Po qa bërim, po qa kemi, dhe ja, punojmë, po si përbëllim do të tokë, se s'kemi këtë djenë. Kure e të një tjetër aty, kishtë e Greqi, i thash, po mi mo, tokë e Greqi, që e keni këtu afërën. Thash, me vimin se kostës, asë jesë është në njëse kostës, thash, nuk kemi kredi, së ka të në shtetë kredive, po në mëndi e argatë. Mm. Ishte ta im, tha, me të djenë, po në të në Ciranikëta. Po. Dhe thot, ore, qësë nuk edhe të në Shqipërit, ku më është ti, thot, ati, se, e dhe mota, e pasrua, dhe, po normal, pa tjetë. Ore, tha, o së kam njëkë, tha, sa njëkë do, tha, po 23.000 euro, 30.000 euro në këto, tha, mja kur të kështë, farim dhe, tha, perdi, a ju, nga një ekonomi të mire, ta një jeton ka në 150 dopë, u pasurua. Kjo është partia e punës Shqipëris, partia socialiste dhe partia demokratike. Është krim të leshë korsin të vojë. Kajtë të është e përsot. Po, pa tjetër. Mirë, Petri, falinderi, me sëmi i vleshën dhe i domosdoshën. Falinderi për telefonatën dhe për herë të parë që e zgjate kaq pak. Bravo, super. Shkoj me telefonuës tjetër, mëngjes. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Po. Me si unë Klodi. Po. Luta jam një qytetar në Tropuja. Po. Kam një problem pas me bankën e Raiffeisenin e Durrësit. Ke problem? Kam pas një... Qëfar problemi? Vajzë në shkollë atje. Ka përfitu e zhjetë bëshë, edhe nuk i kanë ranë azistën e parave. Që pun ka banka, zotri? Nuk është qështje banka, jo, i dashur? O, si ka mund të jetë... Jo, s'ka lidhje, dëgjo. Universiteti ka kaluë i herë. Po, nuk ka lidhje, dëgjo pra tani. Në më thonë, banka të kalon në logari bankare të gjithë e cilit, lekët që merë nga institucion, për shambull, dhe kemë për ta marë nga universiteti një bursa për nga bashkia, lekët që sjellë bashkia në bank, banka i gjeneron në logari, në kartën e debitit. Kështu që s'ka lidhje me bankën, e i dashur. Faleminderit për telefonatën. Po ju ndihmoj që të adresoni atje ku duhet problematikën, pra jo tek
sepse thash edhe njëherë, nëse dikush ka për të më dhënë mua para, qoftë ky edhe institucion, financa e këtij institucioni derdin e bën bank, dhe banka gjeneron të ardhurat në kartën e debitit, kështu që nuk është çështje banke. Më kupton? Shpresoj që po. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Jemi nga Lushja. Po. Të nusë dhe qurë ka bo, ka minë të tre vjetë që në nuk ka mos e blimin, që mu qishtë të gohë të punë. Ne e di, është problem që ka ndodhë rëndom në gjithë Shqipërinë dhe, ndë se dim se nëse do të regulohë një ditë apo jo, të pak të me këta që paguan, që kanë marë 5.000 lekshin dhe, një pjesë nuk është... Për që në bëhë të bukë? Se di, thjesht duhet pjusë njërë pasere, zotri. Mi mund të pjusë, mund të pjusë për gjithë? Mund të pjusë njërë pasere në gjendje civile. Faleminderit. Shkoj me telefonatën tjetër, më mëgjesi, ora 7:21 minuta, alo, për shëndetje. Mëgjes. Më mëgjes. Dhe gjo. Po. Urdhoni. Una jam nga maminë, si kjo më gjërgjim loja. Po? Në 2014, me 6 korrik, Po? Më vran djalin në Bilale Shtum, po shmishkove t'i qoni, edhe më vran me makin. Po, flisni. Djali s'bishin vend. Në vjen keq. Më vrau, 19 vjeç, më vrau quni, vajsh për tak brahash. Po, ka shlot braha. Po, qa kërkoni, zotri? Dërshti, erëm ke shpijo. Erëm njerës ke shpijo, së ndarku i mojën telefon. Më përblidhe një pak, ju lutem. Iku për 5 minuta, a jo vënu. Ato më thot, i përzëgjish me zonë, sa gjishere, thot, dhe gjo, thot, djali ka vdeku, e ka vrama kina. Shiko, do më thonë, është, kjo situatë është e rëndë edhe për ju që ta rikujtoni, po unë do t'ju lutesha që të dilni tek thelbi, tek problemi dhe të pretendimi që keni, që fa kërkoni sot? Una, shkove në Gjukatë. Se e në pëntun, bon, kënë shumë hodë që më më thonë drejt, dhe të bëjnë shpia, dhe bëjnë të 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 Kur djali u vra jashtë rrugë. Po. Cila gjukat? Gjukat e Tushit. Jem nga mamina si. Po cila gjukat, bre? Gjukat e shkallës parë. Shkallës parë. U e humë shkallës dytë. Shkallës dytë, prapë dhe që kohët të punë. Po. Të shi po prapë të gjithë të uria, bashkë me delë, për të gjithë është ofisërë gjithësoj që e kanë djekët punë. Po. Edhe me gëzim hëshën nga Tirana e patë avokat. Zotria, ka mu si të dilin të pretendimi sot, ju lutem, se kam edhe telefonuas të tjere, kuptoj dhimbjen, po, duhet të ecim, të lutem. Po. Qfar kërkoni? Gjyrgji, po pra për boni dhe shikë gëzim hëshën, duhet hëshën, shikë gëzim hëshën, dhe ka gjeshtë të djetë, ashtë boni si gjion. E hëshën, shkohë vetë, dhe shtu e avokat të shtetit. Po. Dërshina, ato nuk ka avokat shteti, më një gjyqtarë, gjyqje të ujërë dhe më një gru, e në mëmë gjyqin. Oke. Po? Ka 20 të mund letrë të topët, kënë shku më kënë hekë në kërë të gjithë, si më kënë bërë si letrë, u përgullë takë, si përgullë komplet, ashtë i sëpë që më kënë rëtu, kënë e bëtë e këtë ushet. Po, që lidi ka kjo me njëjarin të një? Këta pra e mëse, në gjithë shi. Po, këto jenë, që e kënë bërë këtë punë, se shkoj që kapë që dritonë, më rrë dhe kahat. A të tjene ure e shokë më sheroni. E kuptova, oke. E punë tjetër prapë, i këtë të tumë komunë i qovë, më bashkë i e shumë. E kuptova. Unë të falendurë shumë për telefonatën, dhe uroj gjithë mirat. Presin telefonatën tjetër, alo, për shëndetje. Mirë mëgjes. Jam një pensionistë nga Durrësi. Po? Jam me një pension që me leka, jam me qëra.
80 mijë paguajqëra, 20 mijë më ngelen. Nuk më ngelen që të mush një bomull gazi për të nërorë, jo, po që të gatue. Mm-hmm. Dhe nuk të interesoj asë një njeri. Vemi në komunë, së takon një pensionistë, të asë një qëfare. Ku shikojmë neve që... Në komunë, po që pun keni në komunë, zonjë, se se kuptoj? Komunë me Durrës. Po që pun keni në komunë, se ju merë një pension? Pension, po të më 100 mil leka marë. Po pra, po që fa kërkonin të ish komuna? Po një farë ndime nuk në takon. Po nuk ka, për pensionistët nuk ka ndim nga bashkia, zonjë, sepse ju merë një pension. Po, jo, e kam për ju që të mos lodheni, po ju mund shkoni prapë, e kupton? Po që të bëjmë, po në takoj, s'kemi që të bëjmë. Po pra, sepse praktikisht ju merë një pagesë, e kupton? E ullet, pa tjetër që shumë e ullet dhe s'mjafton për asgjë. Po jam e qëra për shumë një 20.000 lekë në ngelen. E di, zonjë, e di. Kalova, jam dhe me smundjen tani, e jam në informaci, jam zhytë, u them e kokë me ilaqet. Qartë e qartë. Shumë problem. Mirë, faleminderit, zonjë. Shkoj me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo? Po, përshëndetje. Jena nga Shkodra. Po, zonjë. Qytetare, pensioniste. Jena debitor të energjisë elektrike. Jo shumë pak. A mundën me dalë në gjatë falja, kanë vanë gjatë shumë. Për çfarë falje, zonjë, edhe njërë? Debitor të energjisë elektrike. Po. A kanë... A mundën me dalë me gjatë falja, me isonë jo, të nga? Jo, janë falur vetëm kam advonesat, nërsa principali jo. Kam advonesat, Kam advonesat janë falur, jeni pjesë e kategorisë që keni bërë marveshje para disa viteve me OSHE-n. Po, ashtu jena. Janë falur kam advonesat, zonjë. A, për, regu. Ndërsa jo që ke argjuar, së mund të falet, apo jo? Po, janë regu. Falemderi, zonjë, dhe për mirë kuptim, publicitet këthejme pas pak pjesë të dytë emisionin, andishtni. Na del shpesh gjumi natën dhe ndihemi të etur. Imaginojnë të mos kemi ujtë pishën pasaj se çfarë ndodhë. E para nuk do t'na zërë gjumi, ose nëse do t'na zërë, do t'a bënë mënyrë më të keqe të mundshme. Do zëjmë në mëngjes, do vishemi si... shumë të shpejt, për t'kapur edhe punë, mëse jo, për ata që janë në punë. Do shkojmë në market, do mbajmë radhë, do paguajmë lekët, do rezikojmë për në i kontakt të mundshme me... në një defektuar të papërgjeshëm me tira me radhë dhe për çfarë për një bidon ujë. Që mund ta keni në shtëpi fare mirë, si do thoni ju, përmes EcoSoft që na ofron këtë mundësi të jashtëzakonshme duke na dhënë ujë të pastër, të filtruar, të pasuruar me minerale dhe nevojshme për një ujë të mirë dhe të shëndetshëm me vetëm 350 lekë të vjetra në ditë. 350 lekë të vjetra në ditë, pra më pak se një kafe. Do të keni ujtë pasër gjatë gjithë ditës për një vit të tërë, jo vetëm me letësi, por gjithashtu edhe me kursim. Është i letë për të instaluar, por është lavamanit kuzhinës tuaj, dhe halet ja u kemi zidhur ato që ju në thoni, po këtë hal nuk para në e thoni, sepse jeni mësuar me duke e blerë, por që po ja u zidhim edhe këtë hal. Mjaft lirë, madje, jo shtrenjtë. Një bidon bë 1000 lekë, që ka 5 litra maksimumi 10, ndërsa 190 litra ujë në ditë, i pastër, i filtruar dhe i pasuruar me minerale, kushton 350 lekë. Shumë e thjesht. Bëjni vetë llogaritë, s'ka nevojë që ta them unë më. Faleminderit EcoSoft, presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Alo. Po. Po, Klodini ju? Po. Jam një banor i Berishtit. Am dëgjon? Po, dëgjoj, po ulesën e televizorit. Po, kuptova. Kam atë njësin bashkjake e kam në numër 14 në Astir, po. Njësin bashkjake numër 14. Mm-hmm. Tani, unë e kam regjistrimin atje bashkë me gruan, dhe sa qunë e kishe në kombinat. Mi po, na kombinat e ka nartë gjithë në Astirit në zonën e 14. Po. Mi po tani, lindin u se e qurin datë 24 nëndorë. Sot ka 24 vjetë, një muaj, ata thanë është me gjopë 100.000 lekë. Një muaj fundi pa regjistruar sepse duhet gjoba 100.000 lekë. Ku dhe gjetë qunë 100.000 lekë? Ai 100.000 lekë me mes gjitha që këno kamarje. Ata thanë që do jepet pa gjes falas. Jo sot, jo nese. Po bërë një muaj edhe nuk ka ardhur akoma urdhri për të bërë regjistrimin e popullatës pa gjes. Që të pagoj 100.000 lekë njeri u për të regjistruar, fundin, është gjuna u i madhë.
Më kupton, është gjuna ma për registrojë të kombinun të marrë shpërblimin e fëmijës o vlasit ka dhe në djerama. Ku ishte do më thonë, ishte jashtë fëmija? Fëmija lini të simë, vla, ishte ka dhe në ndorë. Po pse pagojnë 100.000 lek për ta registruar? Po sepse ashtu ka në urdhër ata, që duhet të registrojë që në fillim, ku që në fillim fare. Që kur dha urdhë që në komplet... Po në fillim, pasi lindi, pse nuk u registrua? U bati për regjistrim edhe i thanë që nuk e ke emrin në kombinatë e ke të Astiri. Po të shkonde të bëndë të Astiri? Astiri thanë që është me 100.000 lek gjobë regjistrimi. Në cili moment ishte me 100.000 lek gjobë? Në qëfar date? Kur ka lindur fëmija? 24 në ndohë. Të këti viti? Gjithi fëmija, në basë 3 dite, batëm për të regjistruan. Edhe thanë ata duhet 100.000 lek gjobë. Po, shqitja bëjmë, po... Unë nuk e di se ku kam përfunduar këto lek. Po me aq sa u tha, do më thonë, për para, pasi u bë, ndodhi një ngatres në sistem dhe shumë personave dhe familjarve, ju hoq vend banimi nga aty ku ishin dhe ju spostuan në një vend tjetër. Ja, në kombinat ka anë të Astiri. Në të gjopë pak, përë. A do më të gjosh pak të lutëm? Kur do iket kjo gjopë, a se ta do iket gjopë, a kur do iket? Do më të gjosh pak? Po? Dhe në momenti që doli kjo problem, u tha nga Ministria e Brendshme që do të regulohen të gjitha ta që e kanë vendbanimin diku tjetër nga ku e kishin deri sot, mund të kalojnë edhe vetë pa gjobë. Dhe unë nuk e di se ku kanë përfunduar leket që ka paguar zotria. 100.000 lek. Jo, jo. Ai ne si përpagojmë lek, ne nuk përpagojmë para, nuk përbëjmë registrimin akoma se s'kemi lek, o vla, 100.000 lek. Nuk kam 100.000 lek. O, zotri, për ti më the që e kam bërë me gjobë tani, po shko se është hequr gjoba. Jo. Nuk ka gjobë, zotri. Jo. Po ne u vajta atje. Kur shkon? Dile po e marr telefon për ditë gjerat civile, më thot mua, më dha lumë gjerat civile. Është hequr gjoba thuaj, është hequr gjoba nga Ministria e Brendshme thuaj, nuk e ke si informacion që është hequr gjoba. Është hequr. Më mora telefon dije, më tha që nuk ka ardhur urdhri akoma. Më ndihmoni të lutem, më ndihmoni. Po jo, ta verifikojmë se kjo s'është. Më ndihmoni të lutem. Në cilën njësi është kjo në Astir? Njësia 14 e Astiri. Të lutem, më ndihmoni i bëj. Po ja më të pyesim ç'është kjo, s'ka ardhur urdhri, i bien shkurt. S'ka ardhur urdhri. Urdhri ka ardhur se ka thënë ministri i Brendshëm. S'ka ardhur urdhri nga Ministria e Brendshme, nuk ka ardhur urdhri për të regjistruar. Ja, kaq. Po nuk ka ardhur urdhri. Po kur do të bëja presim? Do i ketë rënë shkurt. Me telefon gjë civile dihem mua. Do shkojmë të interesohemi ne dhe mund diqë nesër në emision, dakord? Rosh, faleminderit shumë. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Lodi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Lodi. Po. Ka se një tash nga mashtar nga dipa, po futi tjetër në linje dhe... Po si t'ja bërne? Po është me radhë, më i dashur? Jo, një shumë ke gjo, jo, po mi, nuk më prishe që... Po pra, tani është duke pritur një tjetër, jeni duke folër ju. Ka marrë dhe par dje. Po, për qëfar? Dhe me kanë shkëfut pensionin e fmive, nga dik djallim, ka nën 30 tima, edhe nosen bashkë me ta. Po. 25.000 lek të vjetra kanë marrë. Djalli pat punun një herë. 4 vjetë minjerë, nga 4 vjetë që minjerë, po të themë në këta. Ka në minjerë që të telë rruga 106.000 lek baza, ato fi basë, me vëngjë ato, në dashme e verifikohë të ishive, qive këtë punë të jabnejmë në djalit. Pse ja kam prerë pensionin, se kjo shumë rëndësishme? 206.000 lek rruga bazë në minjerë. Nuk më... Në 4 vjetë i ka telë rruga bazë. 206.000 lek nuk ka një person që punon në për jashtë. Jo, në minjerë. Po të pyes për diçka tjetër. Po me gjithë ato. Po të pyes për diçka tjetër. Më the që kanë hequr pensionet e fëmijëve apo jo? I kanë hequr 20 nga 20. Pse? Mi ka dhënë 23.000 lekë 3 vjetëve të. Pse? Liçet kujdestaria e nanës. Mos ndoshta janë të rritur. Liçet kujdestaria. Po mos ndoshta janë të rritur, zotri. Urna? Mos ndoshta janë të rritur, sepse është me mosha ja. Nuk e ditë që si është kjo liç, e kupton. Këtë saria në asë moshën 8 vjes djali, unë e të ishën 18 vjes, ishë të kjo saria. Jo, jo, ja se po pyus unë dikë tani. Unë nuk i di liqet, e kupton. Po pyus unë dikë tani dhe do të kthej përgjigje me shumë gjasë. Ja, pra ja, po pyus tani. Faleminderit. Shkoj me telefonatën tjetër, alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Uleni zëllin e televizorit, ju lutem. Si je zoj? Modja mirë, me Klodin dhe ishtë mulje për pasmë. Me Klodin, jeni zoj, me Klodin. Oh, Klodin, si keni një, a keni një mirë.
Flas në Shkodra, jam e agruja që jo mora për punë. Të njoha nga zëri. Nga në asaj vajzës paralizume që jo mora për punë të shpis. Të njoha nga... Kam bua pagesën që është në 2013, të 7 vjetë e halos marë hipoteken. Hipoteken e kam pagu, edhe pret, më thoi, ndër që mi bua fëtë shpis, pa në fëtë, të burit ja. Unë jam shpi për vajzë, unë po bërë që këmë e bua. Jam me dirë të rruga fil. Unë kam u borin dhe knajna, ata halos më nabin përgjigjës, ja kanë dhënë pronarit toks, nuk ja kanë dhënë. Paret, a i selshan. Më bonën mi morë vërtetime dhe pronarit, kam shku ja kam morë me në tërë. E që ja është dakord. Më nabin se të shteti paret, unë jam dakord, thotaj. Mu halos shtetit e shtetë djetë. Uh-huh. E më thotë që të papysim, se ju kam morë të shtune. Po zonj, ja po e shoh këtu dhe kam përcjell, por nuk është se kam marr një përgjigje. Do të kontaktoj vetë në telefon, mos u lodh më. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Edhe juve faleminderit zonj. Ditë të mbar. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje zonj. Mirëmjeshtri. Po. Jam një banor në Durrësi. Po. Kam pasjetuar te lagja 4, tani kam pasur 5 dhe duhet bëj regjistrimin e mi fjallë të heqë lagje nga 4 të bitë e 5, ata prapë shumë thonë që 100.000 lek gjobë, edhe dje kam prytë. Kam... Po që është kjo mua beta një se është thonë që nuk ka, është heqë u gjoba? Zëtëni, unë po të them, dakor, zënë, dakor, edhe unë po të them, tani se ta nxjerrim me zë dhe figurë, ta zgjidhim si problem, pra nuk, po, nuk e kam e ju këtë. Po? E kam që pse nuk janë koordinuar institucionet, është thonë që nuk do ketë më gjobë për këtë. Unë mua një, domethën pjesë nga tresës që u bën në sistem për zhvendosjen e vendbanimit, isha edhe unë para disa javëve, para disa muajve, nuk e mbaj mend tani. Dhe më kishin çuar njësinë administrative tek prindrit. Po. Shkova në gjendje civile me dokument shtëpie, me kartë identiteti, brenda ditës e ktheva prapë në njësinë bashkiake këtu në Tiranë. Si? Flodi këtu akoma në Durrës. Kam shku dje e i kam thonë, "Nonë, ik nonë se është me gjop, nonë me gjop." Ka që po kam duke televizori ta që është pa gjobi dhe që të thoni me gjobi? Pa gjobi, pra ja e une bëra pa gjobi tani, kupta. Ku ti une shkete që të thonë dhe në... Ja do pysim, cila njësi është në Durrës? Unë jem ke... Me tjetë, na 4 do të me shku ke 5, a 5 ishtu a për tregut fshetar. Okej, okay. Do interesohemi, edhe për në njësi 14 edhe më te në Durrës. Dhe në... edhe në tërësi pasaj se si funksionon, a ka shkuar urdin në gjendje civile të vendit apo jo. Faleminderit zonj. Shkoj me telefonat tjetër, për mëgjes. Alo, përshëndetje. Uleni pak zërin e televizorit, uleni, ju lutem, alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Jam një që të donë nga Lezhë. Po. Me datën 5, në maj. Po. Jam përre që Tiranë. Po, për? Për zemën. Aha. Dhe letrat e kempit më ka nërë në Lezhë. Ku të kanë ardhur? Në Lezhë. Në Lezhë, po? Në komunë. Zonën e televizorit ule, të lutem. Ule zonën e televizorit që... Dëgjojme me vonesë, pra ndaj dhe kryon në dëgjojtë shumë keqë, po? Në vonesë. Mos u shqetëso, po? Lezhë ai për qëtë kam shku, jam interesua, jam 80.000 lekë më rilaqen mujë. Mm-hmm. Një ka për tjilë në Tiranë. Pësë për ditë, thotë nuk ka argja. Nuk kanë të rekoma. Tani cila është kërkesa juaj? Kërkesa ime është kempi. Po pra, që të shfarë? Për me morë kempin... Ka po... njërë kletët për kempi, me të gjitha në regu po të kjetë, të gjitha... Dhe nuk kanë dalë lekët, po thonë ju? Asi lekë. Po pse, keni pyetur? Kam pyetur pra dhe thotë nuk vinë të, ta ke përësysh nga... Nga Tirana, nuk ishje Tirana, nga Smunja, thotë, nga... Nuk janë mlejë, thotë, komisioni, ku di gjanë që në gatë rëjtë. Si ke një emër, sa edhe unë s'po e kuptoj se situatë të tëndën. Si ke emër? Luiz Shabaj. Edhe një, Luiz? Luiz Shabaj. Shabaj, jo? Dhe ju ku banoni? Banoj në lagjën Koljagaj. Luiz Shabaj? Pa. Okej. Okay. Mirë, zotë Luiz, duhet ta saktësojmë të institucioni problemin tuaj. Faleminderit për telefonatën. Qofshi mirë, presim telefonuës tjetër, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Telefonata, mirëmëngjes.
Flisni, ju lutem. Përshëndetje, Klodi. Përshëndetje, zonjë, ule zëllin e televizorit. Ja, po e ule. Jam po. Pensioniste, këtu në Tiran. Kam punuar në rafinerinë e naftës Fier, Balc, dhe në institutin e naftës. Po. Kam bërë, fillimisht që na orientuan, a tham bërë një kërkes, nuk u aprovua, u bë një lapsus, dhe më pas, në pas të vendimit të datës 3 qershor, 2020, na u dhaj drejta që ta përfitojmë këtë status. Status po dhe rritje shtes pensionit 0.6%. Po. Vajtat e sigurimet që 0.6% nëse keni qënë profesion të vështirë. Po, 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 po. Kam qënë psikologe, kimiste për industri dhe ushimore. Dhe vajtat më shlumëshirë, më shlumëshirë më sa do bësh një kërkes. E bëra kërkesën në muajnë fund korikut, nuk mora asë një përgjigje, postova në post, pasaj vajta prapë, të sigurimet shoqërore rajonale Tiran, të këshu më thanë, do bësh kërkes, më thanë, bëra prapë kërkes, absolutisht asë një përgjigje. Një kolegja i me që kam baruar me mua, e orientova, i thash, bëj dhe ti kërkes, nëse unë bëra kërkes, i thash, kësë ka marë përgjigje, vajtja, jo, bëri kërkes dhe pas dy muajve, edhe asaj vajti prapë tani para një dy javësh, i doli emri në listën e gazetës. Ndërsa mua asë përgjigje më ka dhënë dhe asë më ka dalë emri. U shërova dhe në spital me pankreata kut, isha shumë e smur. Nuk e di tani, atje nuk ka kondo të asë një administrator që të stjarohesh. Në di numër telefoni, po të regjia, zonjë, lutem, dakord? Si mund të ndër të regjia? Vetëm, mos bëj asë i levizje, ti mos më bëllas telefonin, dakord? Për pak sekonda. Shkoj me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Po, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonjë. Me Klodi. Zotrim, më fal. Po, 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 më fal, ndjes. Me Klodi, më të flas. Po, po, bashkë jemi, flisni. Po, përshëndetje. Përshëndetje, zotrim. Unë kam ndaj një operim në 2010. Po. Edhe kesh edhe kështu i larguar pak e nuk pagohet ato të ujtë. Faturat e ujtë. Po. Dhe, tani bera një kontratë, janë falur ato kontratët apo jo? Se të gjovë atë që janë falur... Cilat kontratë, të kujtë? Të ujtë, ujtë të pishë. Jo, janë falur vetëm kam advonesat e energjisë elektrike për abonentët që kam pasur kontratë me OSHN për debite akumuluar ndër vite. Për ujtë nuk e bërgjë. Jo, nuk ka gjë për këtë gjë. Ne falem derit. Falem derit juve. Qofshi mirë, shko me telefonat tjetër, alo për shëndetje. Alo për shëndetje. Për shëndetje, zotri. Të lutem, zërin e televizorit ma ullë pak, të lutem. Pak me Klodin. Po, me Klodin një zotri, po ullë pak zërin e televizorit, të lutem. Nuk e ullë më zërin e televizorit. Ullë fare sepse vjen zëri me vones dhe... Ha. Ta shti? Po ju, po e dini ju më mirë se sa, unë nëse dë gjoj zëra do të them prap, po. Po. Më thuaj. A jam me Klodin direkt? Po, po, bashkë jemi direkt, zotri. Klodin, shë gjeni po. Njërë. Mirë, mirë. Knajsi e molle që pa qa vje, nuk kam kurile i problemi. Edhe për mua knajsi. Një diqa që kisha ma kryve do ditë për një adres, për një numër telefonin. Vetëm me dorua fund për kë? Për kë ke? Për shumë i sjellshëm. Për birësimin. Për vlerësimin edhe je shumë i sjellshëm. Jo, jo, po them që çfarë kërkuat për institucionin e birësimit? Ja, ja, ishte një adresë që kisha nevojë në Tiranë atje për një uficio, edhe kështu që i mua ma kryet në vend. A, ishte në rregull ajo që të tham? Po, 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 po ishte krejt në rregull ajo për zotën. Ishte ta mën, origjin kam folë me ta dhe krejt okej. Më vjen mirë. Tash, dosha, a mund ta, dhe më thënë që me të urrua vetëm fund vitit festat edhe të kesh një jetë sa më të mirë. Shumë falenderit. I e shumë i sjellshëm, trujt zoti. Faleminderit, faleminderit juve, zotri. Në gjithë mirat. Telefonata tjetër, mirëmëngjesi. Cecilia. Alo. Cecilia. Alo. Para 3 ditësh të marrë telefon. Alo. Jodri. Alo. Përshëndetje. Zonjë, të dëgjoj të mërësisht keq dhe se di pse. Ahmedet, o zot. Si? Zonjë, lëvizni pak nga ty ku jeni se s'ka val fare, zonjë. Më dëgjon apo jo? Zonjë, lëviz pak nga ty ku jeni sepse nuk ke val, zonjë. Pse s'më dëgjon në kohë reale? Zonjë. Alo, Klodi. Alo, Klodi jam, zonjë, Klodi. Më ngjesh, po më dëgjo pak tani.
Më dëgjon apo jo? Para dy ditësh. O zonj. Telefonova. Po do më dëgjosh pak tani apo jo? Nuk më dëgjon. O zonj, do më dëgjosh pak tani se do mbyll telefonin pastaj. Zonj. Jo, jo, unë po them më dëgjo pak. Më dëgjo pak, o zonj, tani se më... Zonj. Lëviz pak nga aty ku je se nuk ke valë, të lutem, kalon në një ambient tjetër. Ja, jashtë jam, jashtë jam. Po, futu brënda atëherë, se ndoshta ka valë brënda, që të themun. Të dëgjoj shumë keq, zonj. Po, nuk ka valë. Të dëgjoj shumë keq. Po, që të bëj? Po, unë që të bëj? Po, unë që të bëj? Zonj, flisni që keni për thënë, se do mundohem të kuptoj. Am rigjon të shi. Shumë keq po jepi, zonj. Am rigjon. Ua. Shumë keq. Zonj, po vazhdoni, flisni, thoni atë që keni për thënë, ju lutem, zonj. Që bëjnë të shi. O zonj, flisni tani se ju dëgjoj më mirë, flisni, zonj. Po të shasë, prit, ja, për djetë hollën bashkë. Të mora në telefon. Po. Më digja? Po, anë zonjë tani të lutëm se e të prove. Për punën e pensionit. Po. Klodi? O, i kime telefonatit. Jo, po, s'mundem zonjë tani të lutëm. Pas çdo fjalie, Klodi më digjon, Klodi më digjon, nuk ka kuptim. Presim telefonat tjetër, i lutëm, përmirësoni komunikimin në telefon edhe për mes valve dhe na telefononi sërish. Presim telefonat, alo, për shëndetje. Mirëmëngjesit, lutëm. Mirëmëngjesit, zonjë. Nga Vlora marë. Po. Ka marë edhe një herë tjetër. A ti gjemi e qani jam? Zonjë, ule pak zërin e televizorit. Po. Lemlerit. Po, zonjë. Po, bashortim ka punur të departamentit shëndetit publik në Vlorë. Para 3 vjetë e gjysëm e oqin a puna dhe fitoj gjyqin. Nga jo ditë nuk nga kanë dhe lekë, në dhanë njerë 1 milion lekë, paguam edhe për parusin, e mbajtën vetë dhe mës, nuk po marim dotë, nuk po qajim dotë marim lekët. Bashorti ishtë i sëmur, nuk dim qarë të bëjmë. Ke telefonuar dhe ditë tjetër më thepo, jo? Po. Me qëfar emri? Hatice me qanaj. Po numër telefonim, ke lënzojnë? Po. A, po, e kam përcjellë shqetësimin të ndësh me 398, apo jo? Po. Të premten kemi folur bashkëne. Ja duhet pjus gazetarës, zonjë, sa po të mbarë emisionit, të lutem. Falimderit shumë. Edhe ju falimderit. Nga Vlora jeni, ja? Nga Vlora, po. Po, duke. Me qani është burri. E kuptova. Mirë, zonjë, të falenderoj për shëndetje nga ana jonë. Falimderit. Shkoj me telefonuës tjetër, alo, për shëndetje. Uleni zërin e televizorit, uleni se na çmendët. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Ule pak zërin e televizorit. Po. Durosh në njërët mi e këtë. Kam një vit Kloti që kam dalë në pension, më kam zhdukur 5 vite punë. Kërkoj në drejtorinë e sigurime shoqërore në Elbasan, por nuk marë përgjigje. Thonë nuk i ke vitet, nga një persekutuar. Tani kam bërë një shkrim. Po ku keni punuar në këto 5 vite? Kooperativi ishin atë destinuar. Pastaj në vend tjetër. Sepse ka një gjë, nëse nuk gjenden vitet e kooperativës, zgjidhen vetëm me gjykatë, e kupton? Kjo është vetëm një formë që kanë zgjedhur për të dhënë zgjidhje këtyre problemeve. Ne e diri këtë, po. Po pra. Po, nëse nuk janë në regjistrat e kohës dhe nëse ju nuk keni ndonjë dokument që vërtetoni se keni punuar atje, e kupton? Jo, dokumente nuk kam, po, pra. Nuk e zgjidhur. E di pra, e di. Edhe se ne ishim të destinuar vetëm për në kooperativë, edhe në gjyqje nuk duhet të kujtoj se kanë hekur një kalvar. E di, lëre, mos e pyet. Prandaj, edhe nuk di plus, edhe të bashkëshortes, dhe më thënë, është punuar një gjithë sistem, dhe më thënë, një luft e pa më shirëshme, duke zhdukur të gjithë vitet. Dhe më thënë, kur atëherë kishte ligje, që nuk të lejon të 3 ditë pa punë, jo 5 vite. E di këtë, po që institucioni pastaj funksionon me letra e dokumente. Megjithatë, ky është sqarimi, zotëri, për ju dhe për gjithë tjerë që kanë ndjenjë problem. Faleminderit ligjor. Faleminderit juve. Në ditë të mbar, presim telefonatën tjetër. Mirëmëngjes. Alo, Klodi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonj. Jam një zonj nga Korça, Klodi. Pe Korçeme? Po. Respekt, përshëndetje. E ke bër baklavan. Mersi,
shëndet. Po pse se s'ke një fotu ti, nga Korça ja, po ke ndonjë origjin tjetër? Jo, jo, unë jam dorsake, po e martuar në Korçë. E, po mirë, e paske pak dialektin, po jo si korçare. Klodi, e di përse ta mora? Jo, nuk e di. Ta mora sepse unë kam një vit që jam operuar në spitalin e Trambës. E, kam ku? Dy fraktur, po. Ku je operuar? Në Tiranë, në spitalin e Trambës, në Ushtarakë. E kuptova, po? Edhe kam dy operacione, kam dy fraktura në këmbë, jam me hekëll dhe me plaka. Kam dorzuar kartat për kempin në Korçë, u bo 6 muaj që në 4 qershor që kam dorzuar letrat, edhe nuk kam kësua asë një përgjigje, Klodi. Unë jam aja zonja që kam marrë aji zot, jam aja zonja që kam dalë në televizor, për, që jam me fëmi të mitore. Që t'ka dërguar e izotria o zarfin, e jam unë ajo personja. Që jetoj me 50.000 lek të vjetra, Klodi. Jam pa shpi, Klodi, pa kushte, pa zjetë, si, jam o Klodi. Si e keni emrin ju? Unë Valbona Lako. E sigur që jeni ju? Si? Se mua nuk më kujtojt, e sigur që ju jeni zonja që më telefonua? Po, po, unë jam ajo zonja, se jam shumë e sigur, sepse unë do para... Te ditrësh, mua me erdi ajo gazetarja e ABC-s këtu në shpia, më mori një intervjiste, po harrovit më merte emrin dhe mbi emrin. Sa fmi keni ju? Une kam 3 fmi të mitore. Unë jetoj me 50.000 lek të vjetra. Nese, ne du ta verifikojmë edhe me kartë identiteti, kështu që pa problem. Edhe këti, Klodi, unë jam pa shpi, pa kushte. Tre shifrat e numrit të telefonit tuaj sa janë? Numri, shkruaj. Jo, mos e shkruaj, mos e thuaj të plot. Thuaj vetëm tre shifrat e fundit. Një sekondë, plot disa të shkruaj. 0-6-6. Jo, jo, mos e thuaj të plot, zonjë, thuaj vetëm tre shifrat e fundit, lutem. Tre shifrat e fundit, sofe. 493, Klodi. Mhm. 493. 493, ha? Po. Jam pa kushte, Klodi, pa gjë. Me 3 fëmi të mitur, pa kempin s'po ma japin, jam pa i lace. Të more më qumëtën për atë që me more në televizor, që se jashtë një zonjë nga Korça, edhe jeton në 50.000 lek të vjetra. Unë s'ka mas një tardë dhe me 50.000 lek të vjetra unë jam këtë prodi. Okay. Po pa tider, ka sjell dikush diçka për ju, po do t'a verifikojmë edhe duke në paraqitur dokumenti, se unë nuk e mbaj mend më thënë të drejtën që atë ditë telefonatën. Isha fiksuar që të kisha marrë një numër telefoni, po kur t'ja u sjellim do t'na paraqisin dhe një kartë identiteti për të verifikuar nëse është një rast apo jo. Dakor, zonj? Po më rrafsh, a më interesoj për kempin o Klodi, sa jam pa ilaç e patjetër. Patjetër, të falenderoj zonj. Kam kramba infeksion më. E kuptova. Faleminderit zonj. A shikoni, kam dorzu kartat i kam çu për tiranë. Shikoni, edhe diçka. Keni njerëz në Durrës? Në Durrës? Po, në Durrës kam mamin, kam vllajën. Okej, okay, sepse personi që ka sjell diçka simbolik. Atë po e martuar në Korçë. Po e them publikisht, të kanë sjell 200 euro. Rrafsh, shumë faleminderit. Kam kushërirat në Durrës. Një sekond tani. Një sekond. Më dëgjoj pak për tani. Po. Do të lutesha që të gjesh një mënyrë të më dërgosh kartën e identitetit që ta verifikoj që jeni ju. Domethënë nuk pasi jap kartën e identitetit Klodi? Si? Kartën e identitetit kur do ta sjellun? Ma sillni me foto. Gjeni një, nuk e di, keni vetë rrjete sociale apo jo? Dikush më ka shkruar para disa ditësh. Ai është. Po, unë ta kam shkruar shoku tim shoqë se ai ka Facebook, ai është. Okej, okay, më dërgo kartën e identitetit që të verifikoj që është një ditë person. Mund ta dërgojmë prapë me atë Klodi që të ka shkruar? S'ka problem fare, mund ta dërgoni me atë. Me atë. Dhe pastaj unë do të t'jap adresën se ku të shkosh t'i marrësh lekët që ka sjell një zonjë që nuk do të bëhet publike emri. Dakord? Rrafsho Klodi, rrafsho. Gjithë mirat. Bash zoti shëndet. Publicitet kthehemi pas pak në pjesën e tretë të emisionit. Faleminderit zonjë. Dhe jemi rikthyer në studio në pjesën e tretë të emisionit. Ora 8:00 minuta vjen komunikimi me qytetarët në 04-2344-720 069-670-2024. Mund të shkruani në Facebook dhe në Instagram në profilet e mia personale me emrin Klodi Karaj, ashtu si kundër edhe në faqen e Facebookut të emisionit. Ora juaj me të njëjtin emër. Telefonata, përshëndetje. Alo? Alo, mëngjesi. Është larguar? Kemi tjetër në linjë apo jo? Alo, mirëmëngjesi.
Alo? Mi mëgjes. Si jeni, Klode? Po, mi mëgjes. Unë flasë nga Divjaka, por kam një shesim se para dy mësh më ka vdekur babi, dhe më ka vdekur në datën 31 tetor. Dhe kur vajtëm të sigurime, tha që i takon dhe një pension. Tani kemi vajtur dhe thonë që nuk i takon. I dham vetëm lekët e funeralit, edhe thonë pensioni nuk takon. Kur ai vdiq në datën 31 e kishte muajin tetor të plot. Ai ka punuar, është naftëtar, ka punuar prekosh, naftëtar, dhe pensionin ai e mirë të çdo datë 5. Po. Në fjalë. Si pasysh 5 tetor, 5 nëndor, po, po, po. Tek shumere, po. Dhe më pyesim atje dhe sigurime shoqërore në Roskovec, në Roskovec, se është nga fshati Vlosh, dhe thonë që nuk i takon pensioni. Pse? Nuk e di. Nuk i japin. Si nuk i takon pensioni? Sa, ai ka plotësuar vitet, kushtet, moshën? Ai, jo, jo. Më kupton të ashtë, ai mosha, ai ishte të edhe 60, gjam, po. Ky pension për muajnë tetor, kupton? Po pse? Aha, për muajnë tetor. Për tetorin, po pse? Për, te, a, për tetorin, si nuk i takon tetorin? Që shke? Ai ka vdekur në data 31 dhe muajnë tetor, ai e kishte të plot. Aha, ka ndruar jetë. Po, po, po. Ka ndruar jetë datën 31 tetor. Dhe atëre më thonë që kush i takon, tani më thonë që nuk i takon muajnë tetor për mos ta marrë. Një, pa tjetër që i takon, por nuk besoj tjetë fix, kështu do më thonë. Si e ka pas emrin në ndjeri? Haxhi Hekuran Hyska. Ju kush jeni? Unë jam e Bija. Një sekundë. Mos u largo pak, zonjë. Jo, nuk po largo. Kur ka ndruar jetë? Në datën 31 tetor. Dhe se ka marrë pensionin, në? Jo, nuk e ka marrë. Nuk besoj të qëzë. Nuk i takon. Po jo, i takon, por ndoshta e ka marrë, por nese, prit. Të këti viti, e? Po, të këtë teori tani, para dy muajsh. Po thanë që i takon edhe këj muaj, se kështë e muaj në plot, edhe tani thonë që nuk i takon. Kure i e pati muaj në plot, i takon edhe këj muaj, edhe na thanë, pasaj thanë që jo. Okej, okay, se për shkruaj zotit e mini. Edhe njërë emrin. Haxhi Hekuran Hyska. Okej. Okay. Sapo e përcolla zonj. Faleminderit. Më ndiqni emision. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Ku jam, vëlla, ku je, vëlla? Shikoj të pash nga ekrani, vëlla, se ngjëra rrugët gjithmonë, vëlla. Ha, mo, ti, kamioni. Shkemi kamioni. Që bëhet? Mirë ti, mirë, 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 ja. Me halet e njerëzve. Pas ke berë bukur atë studion. Ashtu, të pëlqen? Po të shikoj se jam shtri këtu të divani, po shikoj këshu nga ekrani. Po pra, se mos e zëpemen, ja, ja shikoj. Ha, shkemi në njëkës. Ja, shikoj, mo. Po të shikoj, Allah, të shikoj, dhe. Ja, shikoj dhe pemen, e shikoj. Shikoj, pema, si pemen. Po të shne pa pundi? A, sot, do i ki pak e vanesa, dhe kemi që këshu sot. E, keni tolerancë këtë fund vitë, e? Që va që dërim pak këshu, pak razë, në dalë gjumë i vonë, të zdiqë. E, bra. Dhe jemi erë. Super fare. Që kemi në njëkë? Po, ja, hi, që mirë. Ato rrugët anë nga sukri, ja për këshu, ka dhe ato. Po, edhe ju, edhe ju... Mos i rrën pati në njëri me vetu, këshu, që godati dhe do dalë këshu, i kjallë. E, di, di, kemi për cilët në media për mes kronikave. Aty edhe aty në Rogozhinti, aty nuk u zonë të yshe, dhe në santro direkt. Po, bra, shumë keq. Vërdet keq. Kemë në jemë, mirë shumë? Mirë, vla, mirë, mirë. Do vi të Piranë, do vi do të kërkoj, do të gjej, aty do vi të televizionit, do vi. Ajde, këtu jam unë. Je nderuar, je nderuar. Gjithë mirat, faleminderit. Hajde, hajde, mos ha kohë për ata legjind, hajde. Po, bra, mirë, e kuptove. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Unë të mora edhe dje për oficiret Karrisin. Dhe problemi ka dalë pensionit që në shkurt, por kem bërë i aplikim sepse i kanë lënë ca vite pa llogurit edhe supliment.
njëkohësisht edhe për shtesën energjisë elektrike. Prespërgjigje se dje morë tani, ju lutem. Prespërgjigje, të lutem. Po. Me kërku të emri juve. Po, ama the emri, po me mbi më Karriqi nga Kavaja. Po, prapë do dhe eni e babës, Demiri. A, ishe, po ti nuk ishe në emrin, po pra, nuk ishe në emrin tënë, por që ishe kushuriri. Po, po. Po. Pra, dhe më thanë, do të ashtë... Demir. Demir, dhe më thanë, Fiqiret Demir Karriqi. Fiqiret Demir Karriqi, po pra. Se Fiqiret Karriqi e kam përcjellë me emrin. A, ke përcjellë ma temër. Faleminderit për telefonatën. Mir. Presim tjetërën pa unë burko, mirë mëngjes, për shëndetje. Mirë mëngjes. Mirë. Shumë faleminderit për emisionin, je i madh, je artist. Rofsh. Dëgjoj. Një informacion zyrtar të rrotëm për ne i validit, ka qo është problem për fund vitit? Deri tani jo, është për atë kategorie cila paguhet nga sigurime shoqërore, po. E dyta, po. Nuk e di, jam skandalizuar nga një ligj që pasat dalë 94, që sot 170.000 persona marrë një bonus 380 euro në muaj. Qëfar marrë? Qëfar bërë të klodi, që është kërë skandal, kërë krim? Qëfar marrë, mësë se nuk e dëgjova mirë? Ka da një ligjë në 94, që 170.000 persona marrë një bonus duke nga moshë 60 vjeqë, përveç në rogës, marrë në 380 dolarë në muaj. Po ku është kjo, qërë? Qa kontributi ka në dhe në këto trima të tanë? Po ku është kjo, marrë, ku e ke ledzuar? E ledzova dhe në internet, pra një deputet, ka edhe të idejnë që ti i të kjoj për ligjë. Aha, po mi mëmë. Si shpigohë të plëti, që bëhet me këtë popull? Nuk e di. Qarë dhe qarë? Tjetra. Po, tjetra. Përsa për këtë kadastrës dhe hipotekës, bëhet një skandal i madh. Shko në kadastrë, ka nuk dokumentat së, duhet i përshme e para. Nuk mërë asim përgjësi për dhe dokumentat që dërëzohen. Më ka qëlluar mua që kur kam bërë legalizim, kam bërë dokumentat tre herë të që kanë humbur. Qartë. Nuk e di që bënë dorëzimet. Faktikisht ne i bënë dorëzimet pas një lloj, si thënë, pas një lloj firme që nga ata që i marrin. Po, ja, ama është një skandal në për hipoteka e kadastra. Okej. Me këtë popull që po heqë. E po. Mirë, shumë faleminderit, zotëri, për telefonatë. Gjithë mirat, ndërkohë, që ta sqarojmë vazhdimisht këtë dhe mos krijojmë dyshime. Përsa i përket shpërblimit të fund vitit për pensionistët, shpërblimin do ta marrin edhe të gjithë ata që marrin pension invaliditeti nga sigurime shoqërore dhe që janë rreth 76.000 persona. Për gjithë ata që pyesin për invalidët, nëse përfitojnë apo jo, janë vetëm ata të cilët trajtohen me pagesë nga ana e sigurimeve shoqërore, ata të shërbimit social të bashkive jo. Presim telefonat, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes, zotri. Mirëmëngjes, zotri. Po. Tamam, ja tre herë pas më ka lënë këtë shprehje për atë hallin që kam. Oh. Po, nuk më ka lënë, më ka ndërprerë. Kjo se do më lesh të flasësh, do flas. Kjo se të më lep atë. Po për çfarë? Se mbaj mend, po ta dëgjoj një rast, se mbaj mend për hallë nuk ndërpres njëri. Un jam nga Patoti. Po. Kam ja dy objekte atje që kam rivlerësuar kysh para 5 vjetësh. Vetën hipotek, më sorollasin, më mbëshejnë dokumentat, jo s'ke këte, ik mere të, ik mere të, ja kam quar 4-5 herë, edhe prapa ta ma shtrojnë gjinjenjë, vetën bashki, qonë bashki e Patotit, komisionin atje i sotore, po këte nga të rendisni, qa kërkoni, e drejtori kjo punë, jo i ka në regull dokumentat, po mire ku i ka në regull, që se a jetë kam paguar 10 milion lekë dhe kam marë kredit, 10 milion lekë, ata talen me ne, na ma shtrojnë, më gjinjën një ditë tre herë sy për sy, bënda 10 minutave. Ja dham këti sartin, ja dham atia, ja dham këtia. Ne zinë që për bënda si, ku da ankojnë një vjo? Ku da ankojnë një? E shë të merë, u e së të të shikoni, unë flasë me kompetenës të këtë vehet firme, në këtë se shkru si se mund, dhe momenta që kam në mëjtë prefekte, me taksa, 30 vjetë një pagoj taksa, me të tëra gjerat komplet, vjen puna, more janë bastard, more janë bastard, nuk vete do të atyje, nuk qanë do. Qa do bejnë të ashtë, mësujti mua qa të bejnë? Qa dhe qënë? Qa në bejnë, vë? I kam shkruar Ramës, Ramës sot shkruaj i Albania, i kam bërë një 4 herë atyje, ase qanë kokë njeri fare. I kam shkruar dhe Artar Lames, ase qanë kokë njeri fare. Ta një ku të themi neve ta që të themi Vuqicit? Në emërët kujtë është, në emërët kujtë e ke bërë aplikimin dhe në cilin vit? Në emërin ti më vla, i kam faturat bankare, kam paguar 10 milion lekë. Ma e bitë që i ke emërin tëndë? Fatos Manaj. Së mbaj më të kem dërprerë ndo njërë, po mos kalën linja dhe thu... Më kam dërprerë, të kam madhë, të kam madhë, të kam dërprerë. Nëse kalën linja,
nuk është faji im. Masa dhe kare janë linje, nuk e jo në base, po unë do të kështë ndërpërre dhe tani, pastaj. Po mire, mire, masa dhe kare janë, që apte mund pjo. Po, jo në base, kare janë, se do të kështë ndërpërre dhe tani. Emri dhe njërë. Patosht Manaj. Manaj. Patosht Manaj. Okej. Okay. Mirë, Fatos, do të interesohem. Ma jep dhe një numër telefoni, nëse mundesh. Po, 069. Po. 25. 25 apo 8? Jo, jo, 25, 100. Po. 19, 691. Faleminderit. 6. Si? 691. Po, pra 691. Po, falenderoj. Gjithë mirat, presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Alo, përshëndetje, Klodi. Po. Nga Tirana, po, flas. Po, zërin e radios ule pak. Nga Tirana, dhe problematika ime është me... Ule më zërin e radios, të lutem. Hipoteke Tirana. Ule zërin. Si jo, po shko me telefonat tjetër, pastaj, se s'ka kuptim. Unë të them ule, ule. Presim telefonat, kemi? Alo, përshëndetje. Alo, mëngjesi. Alo. Përshëndetje. O, Klodi, mëngjes. Po. Shikot, ka mojë dhe pa e ta kohës, jo mi banorë këtu nga sa huku i... Në që se ka mundësi, ka ne i gazetarë, mene mundësive, e kira rrugën pibret, të shi fillojnë shinat, ato ujtët... E di për këpo thuaj, kemi për cilë. Bravo, të lomë, disha, e vetëm dëvi, se numre e telefon dhe kemë për dëvi të akore të ta që dhe e rrugës të shikoj komplet. Legi e 100 metra gjatësi kështu pashemet për bim rrugët para, jo. Që themu të i mos, rrës faleminderit a këtë, nuk duhet bezis, mos. Faleminderit juve. Faleminderit ju për telefonatën, presim tjetërën, e kemi për cilë disa erë shqecimin e për atë rrug. Ndalimi telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. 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 Me Klodin flas. Po. Kam një problem nga në bashki Bilisht. Nga flisni ju, zotri? Nga Mirasi, ish komuna Mirës. Po. Kam një problem me emrin. Po. Unë më datën 5 korik e mbush moshën për pension. Po. Edhe dhe karta të thamë do t'i beti anar. Po. Dikur kam problem me emrin të kooperativet e kam patur mua merë. Po tani? Në gjendje civile e kam mua rejtë. Do të regulosh pa tjetër? Po të reguloj, po me qleka të reguloj. Po si, si bëhet atëhere? Ta që e kam së ma. Oho. Do të hapër gjyq. Njep një përgjitje. Do të hapër gjyq për të reguluar emrin, se në të kundër do kesh probleme me pensionin. Faleminderit. Pa, është shumë leka bre. Më vjen shumë keq. Presim telefonatën tjetër, mëngjes. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje zonj apo zonjush? Kisha një pyetje. Po. Për 16 vite punë në kooperativ, çfarë pensioni përfiton? Po eksaktësisht nuk e di sepse kjo varet, po pension minimal është, më kupton? Mhm. Nuk është diçka e kënaqshme, le të themi. Në rregull. Por personi interesuar mund të shkojë te sigurime dhe të interesohet për të paguar kontribut vullnetar për të arritur. E kuptoj. Kohën, më kupton? Po vitet e punës ku mund t'i shikosh që të vesh të bë, ti marrësh në flet? Tek sigurime shoqërore. E te drejtoria e zonës ku ju banoni. Për shembull, nga flisni ju? Në Vlorë. Në Vlorë, nga Vlora. Shkoni aty në Vlorë. Faleminderit. Dhe faleminderit juve, gjithë mirat. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, Klodi. Përshëndetje. Jam një banor i Sukthit. Po. Kam telefonuar ja dy herë tjera, ku ka qenë edhe pandemia, se jam invalid, për qeshtjën e me mdhanë në ndimë, në i diçka, se dhe kam pasë edhe invaliditetin që e marrë në bashkit, nërprejmë që nga janari, deri në shqipë bëhet një vitë. Nuk kam marrë asë gjanë, jam veti dy me gruve. Më shpi të dy jemi pa asë një lojtarë dhe në fare. Me mëndim që më japin këshu njërës të mi të ushtu deri të ashishës. Dhe qëfar kërkon ju? Unë të ashishë që u ban një vit, jam i operon
edhe pres prap mu operu edhe në këtu në kra, edhe prap edhe të shtylla kurrizore dhe të qafa, këtu të herit cervikale, se më ka thonë, aj as një litër uj, as më shërbim vetës, mos u mundo se paralizuar, si isha paralizu. Jam... Dhe tani nuk të japin kem, po thua? Edhe, që një vitë që s'kam marrë fare, ato tash i para një muje gjysë, merra ja administratori i bashkisë, a i qenës ekonomike, tha, ka, nuk ka arë negativ. Si e keni emrin? Atëherë, ja një sekundë, e bom prap atë që bëhet e ankesa për të rishurtu. Po. Edhe që një muje gjysë, asë më ka thirë kush, asë i përgjigjë, unë tash i kam ngellë, po marën viti u kam ngellë, jam pa asë një lojtardhën. Emrin si e keni? Ramadan Selaj. Selaj? Po, Selaj. Unë, Klodi, i ndjek këtë emisionin tanë gjithët bile jo, me më kalu dita emisionin, po dhe gjithët telefonat kam dëshirë se më tërhek, je shumë njëri i përkushtuar për me zhjithë probleme, po nuk kam pas shef që shumë herë për të njëjtin problem, nuk du t'i bezdis njërës. E kuptoj, ja do interesohme, zotëri, nëse të kemi sqarim konkret për ju dhja u për cilin, d'akord? Shumë faleminderit për telefonatën dhe konsideratën për programin. Presim telefonatën e radhës. Mirëmëngjesi. Alo. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Po. Tani unë bëhe besushme. Kemi tjetër? Alo, mirëmëngjesi. Alo. Telefonata, përshëndetje. Alo. Po, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Klodi. Urdhëroni, zotëri. Të kam marrë dhe një dyherë më përpara. Unë jam një pensionist, kam fshatin Mazhër i Kërcyrës. Po, çfarë bëri i keni? Vetën në Beharë 3-4 muaj, 5 muaj atje. Po atje në Beharë është lemeria për ujë të pishëm. E dim, pa e kemi për cilën, atë e kemi bërë. Edhe si... Nga në muaj në maj, deri në tetor, full tetorit, s'ka pik në ujë, njerëz i dropate në përshë të kera në përshë. Kur s'ka ujë në Kërcyrë, imagino në ndonjë vënd tjetër. Jo, Kërcyra e ka zgjidhur 24 orë, e di shumë më pur. Po timi në Kërcyrë, po, a i kryetari bashkisë, na ka premtaj, na premtoj që e ka dëzuar projekti dhe në shtator fillon investimi. Kaloj shtatori, kaloj djetori, ta rrido një shtatori tjetër me gjestra. U lutemi, forsojni që këtë pur, se po të deshët, se ja tre fshatra pa ujtë, Balaban, Mazhe, Psar. Ja kuptoj. Pa tjetër, faleminderit. Telefonata e radhës, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, këtu dhe. Mirëmëngjesi. Unë si gjëmoni për pikë dhe ullë zërën dërizorës. Po pa tjetër, duhet ullur. Dhe jam a i dajo në duqë që marë për të njimin, ndosha mund të jem shumë shpejtë për të pyetur. Po, ma kujto pak për që kanë dënuar. Apo jo? Nuk i ka dalë pensioni... A, më falë, është rast tjetër, po? Për syrën, në dalë koma si e kaj qynë qëshorë, por të lutëm, mund shpesëm vetë me e ti. Sepse, nuk du të... Po, sa për humor, nuk du me të futë mikë, se unë jam komëshinë e Markë Brungën. Ho, Marku. Marku i madhë. Shiko tani, Mari kujto pak problemi, e pa më shumë, po ma thuaj eksakt si, çfarë kërkon për nipin? Ti të prindit i kanë edhe leve dhe pensioni, për dalin kemë në Tiranë, që bëhen si zekonisht, po i thujnë edhe 7 ditë dhe maron vidi dhe nuk ditë që bëhen më ku. Në të ndoni numër telefonin ti. Do është më të jemë shumë shpejt, ose gjithë mua. Njërë, s'ka gjëmë, numër telefonin më ke lënë? Po, të kam lënë me 659 fund. 659, të? Po. Ju më bete një shpresë në fundës. Po, se të ngrejt dur nga qëllëj. Po, e kam numërin, do të kontaktoj unë në telefon, mos u shqetëso ma. Rops, dakord? Rops. Nëse do kemë përgjigje, pa tjetër. Faleminderit. Kam besim, që kam besim. Shkoj me telefonatën tjetër, në mëngjes, ora 8:21 minuta, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, zonjë. Jam qytetare nga Vlora. Po, mirë sa erdhët. Kam një problem. Po? Për dëmshpërblimin, ose për lek të shpis, për prapambetura. Po. Shpia ime ndodhej në segmentin skelu i stop. Kemi marë gjysmën të lekve. Po.
dhe kemi një mbetje. Kërkojmë të na ndihmoni juve. Për sa lekë është, për sa lekë bëhet fjalë zonj? Po afro për 10 milion. Sa vite kanë kaluar? Po shtëpit janë prishur në 4 qershor të 2014. Dhe ju keni marrë pjesë më të madhe parave apo jo? Po i kemi marrë 28. Për pjesën tjetër çfarë thot? Thot jo bashkia ja es infrastrukturës, ja infrastruktura bashkisë dhe ne i dhemi deg në deg. Çudi. Në emër të kujt ka qenë shtëpia që është shembur zonj? Shtëpia ka qenë në emër të Vjerit, bashkëpronar jemi. Emrin? Bashkëpronësi me Tushi. Si? Rustemi Merkaj. Rustemi? Bashkëpronësi me Tushi, Rustemi Merkaj janë dy vajzat. Bashkëpronësi është emër zonj? Bashkëpronësi nuk vjetë, do me thënë nga që jemi tre. Po lemë o zonj, unë po të them që në emër në emër të kujt ose po më thua si mbi emër? Apo kështu e kemi në certifikatash. Jashar me Tushi ka qenë dikur. Emri zonj, si ka qenë dikur? Jashar me Tushi. Po këtë më thua. Jashar me Tushi. Po. Dhe në cilin vit u aplikua skema e dhënies parave? Neve kemi fituar në 2017. Me vendimin 6.30. Por erë të fundit, kur keni pyetur, zonj? Në Qershor. Dhe kanë dhënë një dy përgjigje duke e deleguar përgjegjësinë nga institucion në institucion tjetër. Korrelator, po, në edhe te El Albania. Ja kuptova. Mirë, faleminderit. Shkojmë telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje, Klodije? Urdhëroj, po. Jam gjyqtar në Korça. Alo, përshëndetje. Kam që në vitin 2019 kam dalë pension. Po? Kam punuar në minierën e Bakrit të Rehov 10 vjetë. Në minierën e Bakrit, si u mbyll miniera, dola invalid i grupit 4. Po? Rreth 19 vjet. Po, vetëm pak shpejt, lutem se s'kemi shumë kohë, po? Kurse tashti në pension mua më nxorën për këto shtesat e minierës 5 vjet e 9 muaj. Po. Nuk më llogaritën as na kembi as na gjë. Tashi, po deshe, ndimon pak. Si e ke emrin ti? Unë e kam Nevruz Mustafa Hoxha. Nevruz me Z apo me S? Me S. Nevruz Mustafa Hoxha. Po. Okej, okay, të falenderoj. Ndërkohë kthejmë përgjigje për vajzën e një personi që ishte ndarë nga jeta, Haxhihe Kuran Hyska, është ajo që unë e paralajmërova që e ka marrë pensionin. Atëherë më thos zoti Emini që pensionet e muajit korrent paguhen për gjatë muajit, pra nuk kanë të njëjtin rregull me pagat të cilat paguhen në muajin e mbasëm. Në rastin që u diskutua, personi e ka marrë pensionin e tetorit në datën 8 tetor 2020. Posta Roskovec me pagator AS. Në këtë rast pensioni i muajit është paguar. Do ta dërgoj edhe me foto. Ma ka dërguar me foto. Është paguar në datën 8 tetor. Ndërkohë, zotria Indieri ka ndruar jetë në datën 31 tetor, ndërkohë tetorin e ka marrë në datën 8 tetor. Pra, nuk është ashtu si tha zonja pak më herë, si tha ti u zonjë, besoj që jeni duke më ndjekur, se ju më thatë që tetorin, kur merte në 5 apo 8 tetor, merte 7 orin, ndërkohë që jo, nuk është kështu. Në ditët e para të muajit, marrin atë muaj që është, pra në datën 8 tetor ka marrë muajin tetor, në datën 8 nëntor, merë nëntorin dhe këshu me radhë. Pra është gjithë ka në regullë. Faleminderit shumë, zotë Jemini. Presin telefonatën tjetër, në mëngjes. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Nga Librazi u flas. Po? Jam një... Nga Librazi u flas. Po, ule zërin televizorit që mos dali me dy qytete. Me të jetin e. Po, ja, unë. Po, ndërko, mos u largo, të lutem, zotri. Ndërko, Nevruzi, pak, që telefonoj pak më herë për të zotë Jemini, nuk ka aksident në punë, thot. Kur dhe aksidenti në punë merret për bazë deri në 12.5% vite për shtesë pensioni. Okej, okay, është në rregull konstatimi që i kanë thënë. Faleminderit. Zoti Emini. Po ndjes, zotria.
Po, më thuaj. Desha me pyt Klodi nga Librazhdi, ja? Po, ma the 17 herë nga Librazhdi. Më thuaj, zotri, jam Klodi. Po. Po, më thuaj. Dhe, du me shku me pagu këta sigurime për nusen. Po. Një për kam qenë 2-3 herë, njërë i thot du me pagu 2020, njërë i thot 2021. Po, nëse se ke paguar 2020, do paguat, nëse... Ta shi unë, do t'i paguj për nusen, këta se e kam 7 zanë. Po, pra. Po, për qëfar do i paguash? Tashi ti paguin 2020. Përse do ti paguash zotëri, se kuptoj. Për, ju doni ti paguani që të përfitoj Po. Pas lindjes. Po. Mos i paguaj kot. Kur ti paguaj? Sepse duhet ketë një vit përpara të siguruar, e ka? Jo, nuk ka vit të siguruar, vetëm tashi do ta siguroj. Nuk mund të paguash. Nuk mund të paguash se do të njihesh i vjetërsi më vonë, por për leje lindje nuk njihet. Faleminderit. Shkojmë publicitet, pas pak do rikthehemi në pjesën e fundit të emisionit. Na ndiqni. Të rifillojmë. Ne për të përfunduar këtë pjesë të katërt të emisionit 04-2344-720 dhe 069-600-7024 janë numrat e kontaktit që i keni të avishuar dhe në djathtë e ekraneve tuaja. Si edhe mund të shkruani në rrjetet sociale për çdo problem në çdo moment të ditës. Telefonata, përshëndetje. Alo. Përshëndetje. Do flisni apo jo? E mbyllim. Alo. Po. General, po, a je Klodi? Yes. General, që e më shnet, je gjatë lëmëtërin, punë dhe në familje. Shumë falenderit. Për në thomë nësë je i më rekurushim. Falenderit shumë. A gjëna me kënë gazetarë atë ditë. Pse? Po kështë i prekupuam për qështet e tonë popullit. A je me kënë kompjutët? Po pse ku duhet jem? Duhet jem në Angli gazetar. E? Po pse ku duhet jem, them gazetar? Me kanë në qeveri, mor. Aha, okej, okay, mendova se them në... Jo. Akoma nuk janë krijuar kushtet aty, është shumë pis. Një gjë? Po. Unë jam marrë këqërim Shkodaj. Po. Rinë lejë. Kam marrë dhe me datën 30 nënor. Për çfarë problemi marrë? Për çështjen e pensionit. Kam dalë 91 në pension. Po. Kam punuar 13 vjetë 6 muaj sandist në tunel, në Thjez, në bajt Elbasanit, edhe në Komon. Mhm. Kur kam dalë në pension, ai shefi i kuadrit nuk ma ka shenu në tokë, vetëm ka shenu e sandist edhe kategorinë. Po. Jam drejtuar me këta dhe kryeministrit, jam drejtuar dhe institutit pensionistave të në Lezhë, ma kanë quë në komisionin qendror Tiranës, ma kthyen me ba gjysh, erdhe kodhi, erdhe në këta gjana, nuk u lejua së mujta me ba. Po mirë, tani sondis, po qëfar punë në sondë, se ka disa kategori, prandaj, dhe vetëm një njëhet si pjesë e profesionet vështira. Qëfar ke bërë konkretisht në sondë? Sandist më rekomponuar. Po pra, në dëgjot tani. Në brigadat e montimit dhe të çmontimit të sondave, në këtë brigad ke qënë? Po. Njihen si punë e vështirë puna motoristi saldatriqes. Kjo punë përfshihet në kapitullin 5, sektori shpim kërkimit, gërma B.4. Dhe nëse një person ka kryer këtë profesion, atëherë është objekt përfitimi. Unë kam punuar 10 vjetë u shtarak. E 13 vjetë e 6 muaj kam punuar sandis në tunele për zotin me 1500 metra të mësife e pa djedhin të nditën. Kena pasë dhe të dhonat e qumështit. Po. Edhe shumë njërë si kam pasë e veti e kanë përfitue. Unë se kam përfitue, që ishë në dhe njëshën që kam dalin për në gjemë. Ja, kuptova. Po më shkruan zotë e mi, njërës duke më të gjuar dhe me gjasë, po shkruan për emrin tëndë. Dhe më ndiqë për disa minuta në ekran, sepse do ta kesh një sjarim për këtë, dakord? Mirë, dakor, zaj të rëjë më shnetet të natë mirë. Më ndiqë në emision, të lutem. Dakor, shumë do. Ndërkaq që ndalemi në telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Po, përshëndetje. Ju flas në Italia. Po. Ndesha me të tëtë, për kohën që kam punuar në Shqipëri, për punë pensionit, bashkohën, nuk bashkohën, s'kemi, nuk në japën asë një lojës jarimi.
Edhe njerë të lutëm, edhe njerë se dëgjosh me shkëputje. Edhe njerë. Po të qlas nga Italia. Po mi e dëgjoba këtë. Po? Vjetësin që kam punua në Shqipëri, me këtë që po punua në Itali. Deri tani nuk njën, do më thonë, pensionet e ndërsjela. Kupton, ka përpjekje për marveshe, por ende nuk ka diçka konkrete. Shumë falemderit. Edhe juve falemderit. Besoj që do arrijet një ditë, se s'ka kuptim, po me gjitha të shpresojm që të arrijet më shpesë se sa tjetë vonë. Telefonata, mirëmëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje. Profesionalisti me i mirë ndër gazeta, nuk e them për kopje. Shumë falemderit. Vërtetojnë. Unë do të ajtoj një temë që se kam trajtuar ndo njëherë, se kam përbër tjera. Po? Po, e kjo qështje ekonomike në Telebimë shqiptare, bërë doja transparentë. Nuk fritet asaj shumë e depozitu vetat. Po, që lidit? Pas ta është shumë... Oke. Po, pra, po të lutë, shiko se kjo është shumë në konflikt interesi, sepse është diçka që është një kompani private, e kupton, dhe ne s'kemi se çfarë sjerimi t'ju japim për këtë, më kupton, lëre? Zotri? Jo, ndesha ta denoncoj publikisht. Jo, më jo, denoncoj publikisht, por gjeni format të tjera, kupton, jo ku ka konflikte interesi në kuptimin që ne s'jemi të autorizuar për t'ju dhënë një përgjigje për këtë. Më kupton, nëse keni në një ankes, pa drejtësi të pretenduar, apo nuk e di, ka institucione, më kupton, nuk është se... Të lutem, presin telefonatën tjetër, alo përshëndetje. Alo përshëndetje. Urdoni. Kam telefonu para 3 ditësh për nimin ekonomike. Po zonjë? Të zonës administrator të shalës të refit shkodërës. Po. Që më kohik nima ekonomike. Pse? Pse kanë hequr zonjë? Nuk ke përfitu pikt. Okej. Thot një kohë që një mojë. Ma jopin pës tjerë jo. Me kuptova. Okej, falemderi zonjë. Ja u kam dhëmë përgjigjen për këtë. Shtu që tani në momenti që hiqeni nga skema e ndihmës ekonomike, këtë vlem për se cilin nga ta që trajtojnë me këtë skemë, duhet të presë 6 muaj për aplikim tjetër. Telefonata, mirëmëngjesi. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zotri. Gëzuara për shumë vjetë për Ishlindje. Edhe për juve. Jeni mirë. Mirë. Kam mua për atakove, po se kam ndjekë rregullisht probleme. Për punë e pensionin që më kanë omë të vitet një njërës, shkoj atje që më kreme shku me taku njëri atje, atje nuk ka burë nëne që hynë me shku me automatikë, se nërëshë nuk dhe ashtu njeni, së ashtu njeni, së ashtu tjeti, jo ashtë kafmi në smurë, jo ka djallë në smurë. Ka 20 herë, kam qenë ke sigurim shëjtërore, ke qenëra dhe atje ke mëslim shyrije. Po për qëfar problemi tani, për qëfar problemi? Po kam punohen me njere dhe më kanë kësui përgjigje të letra që nuk një fënë atë valia, se kënë kam mërë 420 në 20 papunësi, që doli me venim qeverije, dhe mrapa ato një fënë 20, kurse ato vitet e njere të valia, se nuk ke dokumente. Nëse nuk janë dokumente, nuk të njën. Po unë në bazë në asaj kam dalë me asistencë 2 vjeqare, unë kam tenë valia, se kave në libres, ajo që kalon në... me trajtimin dhe qartë. A kuptova. Qartë dhe qartë, po që me gjitha të janë gjëra që më duhet sjaruar të kë segurimet. Ndërko, për zotërin pak më herë që telefonoj për qështjen e punës në si sondist, përsa deklaron, thë zotë i Mini, nuk ka punuar në naft, a i shpjegon se ka punuar në nëntok në tunelet e hidrocentraleve. Kjo pun konsiderohet... Ku jemi se iku? Po, kjo pun konsiderohet e grupit të parë të vështirësive, por nuk është objekt shtese, sepse shtesa e ligjë 29.2019 u jepet vetëm punojnësve të minjerave. Po, në në tokë. Presin telefonatën tjetër, falinderi, zotë i Mini. Telefonata, mirë mëngjesi. Mirë mëngjes, Klodi. Mirë mëngjes. Klodi, më të gjohë. Jam një zonjë nga Marinza. Për para se të vazhdoni të flisni, zonjë, ule një zërin e televizorit, ju luta. Ule, të lutëm. Janë një zonjë nga Marinza. Po? Burri im ka ndëruar jetë në vitin 2007. Po? Dhe ka punuar në naftë 38 vjetë pune. Po? A përfitoj unë nga kjo statusi? Jo, zonjë. Jo, zonjë.
pse nuk përfitoj? Ja do ta shpjegoj, sepse në momentin që dikush ndahet nga jeta nuk ndryshon asgjë, as rritet pensioni, as indeksohet, as ulet, pra qëndron i njëjtë ashtu si kundër e ka pasur. Për persona që nuk janë gjallë. Faleminderit shumë. Si je çuni nderuar, je respektuar. Faleminderit shumë. Edhe juve faleminderit. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje. Shkrepe. Alo, mirëmëngjesi. Mora s'ka për t'i uruar se je gjarimim i në rajq. Faleminderit, zonj. Je gjarimim i në rajq, vetëm kaq. Nga jeni ju? Unë jam nga Prensi. Nga Prensi. E mirë. Ju përfaqësoj të gjithëve. Po pse ike? Pse mbyllen nga emocioni, si duket? Shkëmbë telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. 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 Klodi. Po. Jam Livan Luzi. Po. Ka myllu letrat për legalizim në datën 25 gusht. Mm. Më doli leja dhe fatura e për pagesë. Po. Një ka myllu në online. Kur i ke mbyllur? Te noteria. Në cilin muaj? E kam mbyllur në 25 gusht. Po. Dhe? Larguar. Po mirë. 8:42 ora, sot do mbyllim më herët për shkak se duhet thjem edhe në edicionin e lajmeve, deri në orën 8:48 minuta do thjemi së bashku sot. Presim telefonat, alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Urdhoni. Ju pras nga Tirana. Po. Telefonoj për një problem, nuk mund ta quaj problem. Kam punuar 6 vjet në Gjermani dhe si procedohet në këtë rast tani jam në Shqipëri. Për të njohur vitet në Gjermanisë. Po. Duhet të ketë marrëveshje mes dy vendeve që aktualisht nuk është se ka. Nuk është se ka. Jo. Për momentin, të paktën. Për sa ai sa më kanë thënë Gjermaninë, më kanë thënë që kur të dalësh në pension në Shqipëri, se di sa saktë është do marrësh pjesën në pensionin tonë sa nga ana jonë, po pse si? Unë e di që me Gjermani nuk kemi marrëveshje pensionesh. Një sekond, këtë e marri vesh për 10 sekonda. Po. Për një minutë do kesh përgjigje, kemi apo nuk kemi? Unë e di që nuk kemi, ndoshta jam i gabuar dhe shpresoj të jemi gabuar në këtë pjesë. Okej, okay, faleminderit. Shkojmë telefonat tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Po. Koranjus? Po, bashkë jemi, zonjë, flisni. Jam nga Maliqi. Po. Bashkë, faleminderit. Uleni pak zërin e televizorit, zonjë, sepse do më dëgjoni me vonesë gjatë gjithë kohës. Uleni zërin e televizorit, zonjë. Zërin e televizorit, uleni zonjë, që mos ta dëgjoni nga dy herë, zonjë. Po, faleminderit. Të lutem, ule, ule. Kam qenë në firmë fasonerie për një vit dhe më ndorën në asistencë nga kohën e pandemisë. Po. Më thanë për 3 muaj asistencë. Ma kanë prerë, por nuk më njoftonin, vija firmosja gjithmonë në çdo datë që më thoshin, dhe sot është 10 orë, ata më nxjerrin tani që jam me, do të thënë, me ndërprer asistenca. Ju lutem të ndryni në zyra e punës në Korçë, që pse nuk më është njoftuar ndërprerja e asistencës, po ku kam shkuar në bankë nuk kam gjetur... Pa kaloj 3 muaj, zonjë. 3 muaj kaloj? Fondin monetar. Zonjë, 3 muaj ka kaluar apo jo? 3 muaj ori kaloi dhe unë vazhdoja firmos një, nuk më kishin thënë që je 3 muaj në asistencë. Po ju kishin thënë në fillim, bra. Po ju tha që më thanë në fillim që 3 muaj është arritur. Jo, një vit më thanë dhe kur vajta më thanë 3 muaj të kanë takuar. Si e keni emrin? Nuk më është në DNI. Si e keni emrin? Që vezër si e keni emrin, zonjë? E kam emrin Esma Gjilari. Esma kush? Haxhillari. Haxhillari. Nga Maliqi kam punuar në firma. Okay. Ne kuptova. Faleminderit zonë, nuk na duhen emrat e firmave. Të lutem, na mjafton vetëm emri. Faleminderit për telefonatën. Shkoj me tjetrën. Alo, përshëndetje. Përshëndetje Klodi. Përshëndetje zotri. Mirëmëngjesi. Ju flas nga Peshkopia. Po. U kam marr edhe një herë tjetër ndoshta nuk e dia e mbani mend. Se di ndoshta nga Peshkopia më bashu. Ke marr vetëm emrin e aplikuesit Gzim e Vojka për lejen e legalizimit. Po. Edhe desha të t'jap numrin e telefonit se ne nuk po marrim vetëm. Ma jep numrin e telefonit që mos rish në televizor. A, bravo, 068... Prit pak, lutem. Prit. Po, po, pres. 068?
Po, 55. 25. 27. 420, është numri i gruas, numri i aplikuesës që ka për legalizimin e shtëpisë. E mora. Faleminderit shumë për telefonatën, jemi në 3 minutat e fundit, presim tjetrën. Alo, përshëndetje. Alo, mëngjes. Mëngjes. Alo. Po. Lodi? Po. Sugvejna. Mirë. Jam invalid. Po. Do vitet e invalidit, një fënë për vitet e pensioni, ku të sot bosha? Sa vite punë ke? Kam janë 24 vite e 25. Njën derisa të plësojnë vite maksimale 37. Po thom ku të dalë në pensionë, këto vite dhe invalidit, ta njëfen. Pa të të thash pra. Po. Që, sa vite invalidit keti? Kam që 4 vjetës, përzej. Po të njën. Pra nëse keni 20 vite punë, po dhemi, sa kishit ju 21? 24 vjetë, kam plus, kam edhe 50 vjetë siguracione që kam bërë. E kupto pa, bro. Po shumë po themi nëse ke 30 vite në total, këtë po themi, po. Një gjë. Dhe ke 10 vite invaliditeti, po. Do të logaritën 7 vite dhe i sa të plotësojt periuda maksimale e sigurimi që është 37 e pak muaj. Më kupto? Falimderit dhe juve. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjesi. Përshëndetje. Telefonata e fundit për sot, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Klodi. Urdhoni, mirëmëngjesi. Jam festim Livan Luzi. Po. Banusëm Tiranë, njësia 11 Laprak. Po. Kam mëllë letra 25 gusht për legalizim e shpivet. Po. Më doli leja, fatura, gjithë e kam berë, i kam mëllë të andlaj, të ginotere. Po. Edhe përgjigje sot nuk kam asë për 4 muaj, 5 muaj. Po nuk është periudhë që ka kaluar shumë, po si e ke emrin dhe një emri i aplikuesit? Festim Livan Luzi. Në Tiranë? Po, njësia 11 Laprak. E kuptova. Okej, okay. Mirë festim, faleminderit për telefonatën, nuk kemi më kohë televizive, kemi vetëm 5 sekonda dispozicion, kështu që ndërpresim emisionin për ditën e sotme. Faleminderit gjithëve që u bë pjesë, bashkë takohemi pas pak minutash në edicionin e parë informativ, si gjithmonë këtu në Ora News. Ciao.